Qysh me pra. Na mu është dashëm, e të nderuam shumë, po para veti kem do mesele që po bojmë llaf edhe po i ngojmë. A po merr vesh ajo? E ca patëm shi, këtu e pasmi para veti një farë urimi e përshëndetje, e lum vjehrrat. Një vjehrr ko ka kon pa qef edhe ko ka kon dalë prej spitali, e reja, domethonë nusja bajagi, jam gzue qaq shumë, Edhe shkon dikund një radie me ja urue një urim. Shiti thot, ja uroj vjehrrës tem daljen prej spitali me kongën shumë të dashur ligu ligu. Zoti qe ça po të thom. Ha të lumet. E mjera ti moj nuse si ki mu bo dhe ti vjehrr lum për ty. Nejse para veti mu s'dashur i kem do mesele. E kishin pas thon Mustaf Podgoricës. Baca Mustaf, Baca Mustaf po kem qef me ardh me ty njoni kish pas thonë për me mësue do mesele e me i kallzue edhe une qysh po i kallzon edhe ti se po ta kon lakmi ka po i flet që ti Mustafa kon njeri i meçum edhe i nderum po bre hajde veç masanej une duhet me ardh me ty se si ti nuk din kur e ku duhet me i kallxue se meselja pa vend s'e ka asnjëfar lezeti. A po merr vesh ajo. Ish kon shkue njoni musafir te ni mik tu bo muhabet bjen llafi i djelve shyqyr po për djel po për kë me fol mo e shkau shkoi E tash po shkojmë pe vizitojmë ka pak po ca me bo qe besa jo ka pak po me te nxjerre ani te idarja t'shtin edhe nër thik pa te e qishtu do po na ka përcen mirë tu bo muhabet bje llafi djelve e vet i zoti shpis at mikun kullet nja dy here a kie muhabet me djel e a po t'bohen t'meçum a jo. Mirë janë djemtë, po muhabet s'kam çka bëj me ta, se nuk po bohen të meçum hiç, i thotë miku këtij të zotit të shpisë. Qyre, qyre. Ku e ke marrë vesh se s'janë të meçum, e vet i zoti i shpisë këtë mikun. He, he. Pa nuk i marrin vesh punët pa u bo, po thotë ky miku. E more mik ti e paske birinxhi. Po ça me bo une që të mitë s'i marrin vesh punt edhe masi të bohen, i thot i zoti shpis. Vlla nime do far mashkuj torollaka mos t'i qit zoti n'shpi se s'marrin vesh punë me qit, thot nime sikur Adelina. Sonte Linora Jakupi bre shart po dive dhe hic ki pas kallabllak zoti qenja qysh o ky populli jon. Jena ka mësu shtunën për shtune me Dilinën niq e ngakër si të eksplodite veç e na ka knaq zoti që një me thirr gjithë atë popull hajde se duhet me nimue rinis ja me paslais shehrin a na judh Allahi që një s'vjekush ani mu më thon kini me dhon një here ja dy ja tri ja lëne se zoti që një pak jem na për shosni xon na s'jem hic veç me rren e kem edhe qashtu sa ti po na shkojn punt një plak llapashticës e kishin pas vet kush e maron mas miri pasulin jo bre muhabetin e odës që ti pasulin muhabetin e odës paska pa thon e maron mas miri qaj qi nuk e qart edhe qaj burr që me pak fjal t'le lezet si mjalta krylanës e mirë a po merr vesh ajo paskan pa thon mixh ti pse s'po flet ja mixha no tem s'kam goj ju folni e u po ngoj e zoti qe një boll mirë u ka thon ka pas burra t'meçum në Llapashticë edhe ka e përshënesëm ton pra dy vet e prishin odën paska pa thon apet ky mixha qëti qaj si flet shumë si une zoti qe një po e s'i lën ren tjetërkujt Edhe qaj që s'flet hiç e bohet shybeli. Tani, qaj që flet e s'di ça thot, edhe qaj që din e nuk flet. Pra, burri duhet me fol kur e do reni edhe veni. E kur ki e kon e ngon, kur ki e kon e ngon, veç e percjell, s'ka nevojë me fol. E kështu e ka oda e mençuria jo se zuzllaku. A po merr vesh ajo se thonë oda burrën mi gjo të rreh. E s'un lyp as hak. Pra këto ken do far vese të odave edhe të burrave të meçum që jon nëpër oda tona. Na masi jon bo gati kongatarët, pe ngojmë edhe kong e tanaj vazhdona me misionin edhe me meselet tona pej odës llapit. E bofshi.